Përbërja e njeriut. Kur është analizuar dheu, është qartësuar se ai përmban po ato elemente me të cilat është formuar trupi i njeriut. Kështu, prej shenjave madhështore të Allahut, për të cilat na flet Kurani i shenjt, është krijimi i njeriut nga dheu. Këtë të vërtet, e ka konstatuar edhe shkenca e sotme. Hulumtimet e reja shkencore vërtetojnë se trupi i njeriut përbëhet nga po ato elemente që ka në tokë. Këtë të vërtet, Kurani i shenjt na e ka thënë para më shumë se 14 shekujve. Ai thot, një prej shenjave të ti është që ai ju krijoi prej dheut. Pastaj, tashmë ju jeni njerëz të shpërndar në të gjitha anët. Dhe, me të vërtet, ne e kemi krijuar njeriun prej palcës së baltës. Është ai që ka krijuar prej ujit njeriun, e ka vënë lidhje me fis nga gjaku dhe nga martesa. Zoti yt është i plot fuqishëm. Këto ajete tregojnë qartazi zanafillën e njeriut, uj dhe dheu. Kështu thot edhe shkenca, dhe nuk ndryshojnë. Mes fesë dhe shkencës nuk ka kundërshti. I madhëruar është Allahu.